Pas në prerjes për shkak të situatës së krijuar nga tërmetit kampionati Superligës pritet të zhvillohet mes javën e ardhshme ndeshja e 14 në Gjirokastër luftëtarët do pres Vllaznin dhe pavarësisht në pamjet e parë duhet i dorëzuar duke se do të një ndeshje hapur në radhë Gjirokastrit veluan dhe mbrojtësi Shkodra Nenesi Sufi i cili po gjen hapësirë të dhura për të aktivizuar të kjo skuadër dhe është i kënaqur me këtë gjë dhe këtë është shpreh në një pronicim të dhënë për televizion Rzafa. Ndeshje me emocion pasi jam rrit dhe formuar tek ekipi Vllaznis por pjesën tjetër ja lëm fushës. Ne tash do futemi për 3 pike, sepse jemi pak nevojë pikëve, pasi rezultatet në fundit s'na kanë ecë si duhet. Ne tash do jalim fushës. I pyetur ndërkohë si e parashikon ndeshjen luftëtari Vllaznia dhe a mund të konsiderohet të rënë skuadra Gjirokastrit ashtu siç e gjykojnë shumë specialist, i Sufi përgjigjet. Është gara e hapur deri në fund, pse jo mos shpresojmë edhe pështimin. 9 vjeçari Shkodran që është pjesë e kombëtarës U20 e Shqipërisë, sezonin e kaluar ishte pjesë e Skënderbeut, por pa gjetur dot hapësirë aktivizimit dhe prandaj në Gjirokastër, ku po luan rregullisht, duhet i kënaqur edhe po mundohet të hapë në çdo ndeshje maksimumin, ashtu siç do tentojë të bëjë ndaj Vllaznisë.